Gjë që duhet përsëritur vazhdimisht që të kuptohet nga të gjithë është që vaksina jo domosdoshmërisht të mbron nga infektimi, edhe pse numri i infektuarve mes vaksinuarve është jashtëzakonisht i ulët, pra probabiliteti i infektimit është shumë i ulët, por ama në momentin që infektohesh të mbron nga vuajtjet dhe nga rreziku për jetën. Kurse mos vaksinimi të çon deri në vdekje. Absolutisht. Dhe tjetra që është shumë e rëndësishme të përsëritet në vijim është që studentët që nuk do të vaksinohen nuk do të hynë në auditorë. Sepse nuk ka mundësi që pjesa që është e vetëdijshme, që do të mbrohet, të kërcënohet nga ata që jetojnë me teoritë e konspiracionit apo që jetojnë me frikra që janë komplet antishkencore, të pabazuara, të pa justifikueshme. Natyrisht që askush nuk i merr dot me forcë dhe s'ka ndërmend të marrë forcë askund, por në mjedise ku janë të tjerët, jeni detyruar të vaksinohesh. E njëjta gjë vlen për mësuesit, e njëjta gjë vlen për administratë, aty ku janë mjedise publike, që mblidhen shumë njerëz, ke detyrimin të vaksinohesh për të tjerë, s'ta ka borxh pjesa tjetër. Protestën ndaj shkencës apo marrëzin në raport me realitetin. Natyrisht që mirë është vaksinohesh sepse jetën duhet ta mbrosh, po në fund të ditës nuk mund të kërcënosh jetën e tjerëve. Është fare e qartë. Dhe nëse Shqipëria sot ka stabilitet dhe shumë mirë se sa shumë kusht tjetër rreth rrotull, kjo vjen si rezultati vaksinimit. Ne kemi bërë shumë shpejt procesin vaksinimit, kemi shtrirë shumë shpejt vaksinimin masiv dhe prandaj jemi shumë të mbrojtur sot, se nëse ne nuk do kishim pasur këtë sukses në këtë proces, nëse do kishim siguruar sasit për vaksinimin masiv qysh në kryet herës, sot ne do ishim duke numëruar lartë qoftë 10 tjetër të vdekur në ditë. Ky është fakt, siç po numërojnë të tjerët, dhe që janë faktikisht kanë humbur fazën e parë. Kështu që tani ne nuk mund do të hyjmë në situata të rrezikshme për shkak të atyre që thonë jo po Bill Gatesi, jo po George Soros. Këtu tani ndahen gjërat dhe në auditore do hyjnë ata që vaksinohen. E njëjta gjë vlen edhe për pedagogët, e njëjta gjë vlen edhe për mësuesit dhe të tjerët le të vazhdojnë të bëjnë mësim alternativ, le ta bëjnë online, le ta bëjnë si duan dhe në fund fare, le të marrin përsipër kostot që ka kjo gjë për dijen e tyre, por kjo nuk mund të jetë një histori luftrash me mullit e erës. Shkenca nuk mund ta rrëzojmë ne për ta kthyer në opinion, shkenca s'është opinion, është fakt. Absolutisht po, edhe mekanizmet detyrues njihen, sepse sistemi gjithë bota po i bën. Thelbi është ne publika në masa dhe masat janë me detyrim. Gjithë bota po i bën, por në këtë rast ne kemi më të butë si masë, sepse nuk do vazhdo, por në mjedise publike ku tjerët vinë sepse duan të marrin mësim, duan studiojnë, duan të japin mësim, duan të punojnë në shërbim të administratës, ti nuk hyn dot. Kaq. Prandaj kolon dhe kohën e duhur kryeministër, për gjatë gjithë shtatorit është muaj i hapur për të vazhduar vaksinimin, me thënë të vërtetën. Ne shikojmë kësa jave ka një rritje të vaksinimit. Jo, duhet të përsëritur kjo sepse një pjesë e madhe nuk është se s'duan, por e kanë edhe nga mos informimi, diferenca, më ta bëj sot, ta bëj nesër, por në momentin që vjen data për të hyrë në auditore, nuk ka hyrje në auditor pa vaksinë. Dhe përveç kësaj edhe në auditore, kryeministër, në universitete dhe në konvikte, ne jemi duke përgatitur grupet e vaksinimit, pra për t'i dhënë mundësinë që edhe nëse s'vjen në qendër shëndetësore, të kesh mundësi që të vaksinohesh pranë universitetit apo në konviktin ku je rezident. Ndërkohë që për sa i përket Green Passit apo pasaportës gjelbër, ne tashmë kemi përfunduar gjithë procedurat me Bashkimin Evropian për të integruar sistemet në mënyrë që jo vetëm për kalimin e kufirit, por gjithashtu edhe për aksesin ndaj shërbimet në Europë të njihet pra ky sistem, të njihet Green Pass. Ndaj besoj që brenda 15 sot nuk jemi në listën e përjashtimeve. Jemi një nga të paktën në rajon, po vetëm fal vaksinimin. Okej. Okay.